Unë e këmë pasi i ka menaxhu krizën, si që është deshta me i venerë. Besho, deçan, tregojnë sa kanë marë, një farmaci i ka dhonë ma shumë, kanë dana, as kanë që doza, as kanë që mantila, as kanë komunat vete vojnë, këtë menaxhimin, këtë Kosovë. Kur gjotë qeveria shka po për menaxhim krizës, heq, konferensat për shtypë, një pas njëshme të ministrit vitia, që me sigurin një njeri mirë nuk e një shumë. Dikosho ka menaxhan, nuk o ka shkon vetë situatë, ashtë ashtu. E kushtë të bo? Personjeri mjekësor, që ata që i kemi, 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 që ata që Edhe që ta që jënë gjithë kohën, nuk i puni kja qeveri. Kone puni kja qeveri. Absolutisht, më falë. Qka ka menaxhon kja qeveri në krizë? Po, deri tash, situata menaxhu mirë. Po, menaxhuin mërë sistem, ka sistem Kosova shëndetësorë. Nuk e ka puni kja qeveri, e ka që i zetë vjetë, vla. Tana qeveri dhe kanë bërë qeveri. Adina, duhe shtashmi, që i puni kja qeveri. Jo, e në rrasë se përbysit kjo. Shka fëtoni me mbindë, jo muhe. Jo në qita mjekë, qita kanë bërë mjekëshin, në kotë qëtetit paraluftesh. Jo, nuk është atë. Që e sistemo ka e bërë? Jo, nuk është atë. Vëtëm me njoftë. Ti shpo ki qeve kombo, qashtu? Adina, vëtëm me njoftë, unë besoj me njoftë një realitet që pëndodhë. Po të njëherë, s'pot nalë, njëherë. Zotë i vitia, jo, unë e besoj që e ki përgjësi, zotë e Radine. Po unë e kom dhe, po me përgjësi, në kem përgjësi edhe me përgjësi, a kem qitë votën e kem shumë shme. Zotë i vitia, është duke përgjësi, shumë i mirë është për konferenca për shtypë, perfekt, për eso. Po mirë u spajtonë atë ashtë amë dhe. Në regull dhe, mësë bënë nërvazës. Ju si përfaqësues politik, po bënë nërvazës. Po më që ditë me këto deklarata. Po unë e foli me përmbajtje, vla. Unë tregoj tyje. Po mos bënë vlerësim politik, dhe bëjë vlerësim njërzor. Ama një minutë të tregoj. Po vlerësim njërzor, jo politik. Ama një minutë. Ama një minutë. Shkobret ideal, veç pyte një spetala, një që këmë e fë, që ka ju kanë quë qendra? Po ju sa po thatë 20 vjetë ka punu shëndetësia, kemi punu na. E fa që to që i kanë gjithë, po gjos kanë burë, këta për që kanë burë. Nuk i një ndryshim, që fa donatyre, në që dhe ndot që këmë e fë, spital rajonala, po dikun. Sinqerisht po më befasoni. Sinqerisht po më befasoni.